Për çka? Vesh ka dhon ti? Për çka? Inaçore. Geloze. Ja, vllai mav, kjo me zvart shtin. Për çka? Për çka? Shi thëshin asaj? Kjo më këtë... Gënjështare. Kush ka mit? Një të kjo në Ja, unë e hisë zbëj gavime. Unë kam kruk. Nuk bëj gavime. Unë kam kruk. Kruk. Asha jeti, pa tjetër, do të dhe mungë më alëshurë, a? Shkar, gënjështare. Ju, deri sa të gabaj. Monika, Monika, kujdes mikrofonin. Dhe me fol. Fol se e të luë. Ska ra më rëgungu. Që kujtë?